para zyrtarëve të policisë, edhe para syrit të... Kur thënë e rasti i fundit, shpjegoj e pak edhe kur ka ndodhë, që ka ndodhë, si ka ndodhë, ne po flasmi në rastin e kanuesës në para spital, para në hapsirën e spitalit rajonal të Ferizajt, kush më ka kanuesur edhe fyr e të një dikot të ndu për të sëmuar mu, dhe kjo është brengosë, dhe më para zyrtarëve të policisë, para kamerat të objektit, dhe deri më tashtë, as djerë, dhe as tashtë dhe në këtë moment, nuk është paraqitur në raportin e policisë Kosovës si kanuesje apo si tentim sulmi. Domthonë, kjo paraqet seriozitetin e tyre dhe është shumë e rëndësishme që edhe prokuria shtetit në këtë rast, kemi kërkuar disa pyetje, kemi të shkruar edhe me prokurorë që nuk e ka marrë ndonjë veprim konkret. Domthonë, është tepër shqetësuese çështja.